Vjojmë me orën e dituris, lënda, diturin atyre. Tema, ndryshimet që pëson gjatë ciklit të jetës, pula, bretkosa, flutura, njeriu, një kafsh shtëpiake. Qëfar do të mësojmë në këtë orë mësimi? Të njohin ciklin jetësor të pulës, fluturës, bretkosës, njeriut dhe një gjallese shtëpiake. Mëson dhe dalon pjesët e ciklit jetësor të gjallesat, duke përfshirë dhe njeriu. Përpunon me mjete të thjeshta ciklin jetësor të një gjallese. Fjalët kyç: cikël jetësor, lind, rritet, ushqim, bretkosë, pulë, flutur, njeri. Ne dhe orën e kaluar kemi punuar me mësuesen ciklin jetësor. Ciklin jetësor sot do të përsërisim dhe njëherë për bretkosën. Gjatë ciklit jetësor, bimët dhe kafshët formojnë trashëgimtar të llojit të tyre. Cikli jetësor është rreth që nuk ka fund. Një jetë mbaron dhe një jetë e re fillon. Duke përfshirë të gjitha gjallësat, ato kalojnë në ciklet jetësore të thjeshta si lindjen, rriten, zhvillohen, plaken dhe në fund të ciklit jetësor ato vdesin. Organizmi i ri është anëtar i ri dhe bëhet i moshuar. Të rinjt zakonisht janë të ngjashëm me prindrit e tyre. Vetëm janë më të vegjël. Në çdo fazë të zhvillimit, ato mund të bëhen si prindrit e tyre. Shohim bretkosën. Bretkosa dhe fluturat dhe disa shtazë të tjera kanë cikël të ndërlikuar jetësor, sepse ato ndryshojnë. Ndryshojnë dhe kanë një ndryshim të madh gjatë zhvillimit të tyre, që nga lindja dhe deri në zhvillimin e tyre. Bretkosat lindin, gjeneratat e reja, jetojnë në ujë dhe marrin frymë me verza. Në fund kalojnë në njësi më të moshuar. Bretkosat e moshuara lëshojnë vezë në ujë. Nga ato formohen bretkosat e reja, të cilat ngjajnë me peshqit e vegjël dhe quhen fulterës. Fulterës kanë bisht dhe marrin frymë me verza. Më vonë, bishti i tyre zhduket. Bishti i tyre zhduket, formohen mushkrit e bardha dhe bretkosat bëhen të rritura. Bretkosa femër e rritur mund të formoj vezë dhe cikli jetësor vazhdon sërish. Pra, cikli jetësor i insekteve ka 4 faza: vezë, larvë, kukulla dhe njësia e rritur. Kalojmë tek cikli jetësor i fluturës. Ciklin jetësor të fluturës, mësuesja jo ka shpjeguar dhe herë të tjera ju. Flutura pëson një ndryshim shumë të madh gjatë ciklit jetësor. Në fillim, fluturat dhe larvat kanë cikël të plotë të jetës. Cikli i tyre përbëhet nga 4 faza. Veza është e vogël, e rrumbullakët dhe në formë ovale. Ajo bëhet larvë. Larva karakterizohet nga vija dhe arna dhe ka dhe disa qime të vogla. Pastaj larva futet në pupë. Aty brenda në pupë, ka thënë mësuesja, larva qëndron për 3 javë. Ajo ushqehet aty, rritet dhe transformohet, pra ajo ndryshon dhe bëhet një flutur e rritur, shumë gjyrshe dhe e bukur. Tani kalojmë tek një gjallësi që ne e kemi shumë qef, që është pula dhe na bën vezë të cilat na ndihmojnë shumë që të jemi të shëndetshëm. Dhe cikli jetësor i pulës ka disa ndryshime të vogla. Pula bën vezën. Pastaj nga vezën pula e mban disa ditë dhe e ngrohon atë, derisa brenda saj formohet një zog i vogël. Zogu del nga veza dhe në fillim është një zog i vogël, pastaj avash avash i formohen puplat më të mëdha, rritet dhe bëhet një pul si nëna e saj. Pra shikoni me kujdes. Mësuesja ju ka paraqitur dy figura ju aty. Njëra është e bërë nga një fëmijë i vogël si ju dhe tjetra është marrë nga interneti. Tani do shohim ciklin jetësor të njeriu. Dhe njeriu ka ciklin e tij jetësor. Në fillim ai është një bebe. Pastaj që ecën këmbëdorë, si ka thënë mësuesja, pastaj bëhet një fëmijë i vogël që ka nevojë për kujdesin e prindërve, bëhet një djalë i rritur që bëhet akoma më i pavarur. Pastaj në moshën 15 vjeç ai bëhet adoleshent. Aty ka lirinë e tij, por gjithmonë kontrollohet nga prindrit. Pastaj kthehet një burr. Burri moshohet dhe bëhet plak. Shohim me kujdes mësuesë figurat.
Figura e parë është një nën që ushqen fëmijën e saj me gji. Kurse në figurën e dytë është lopa dhe viçi i saj, edhe ajo atë ushqen me gji. Ne do të vëmë re që njeriu dhe kafshët, gjitarët, e rritin të vegjëlin e tyre me gji. Kurse shpendët e lindin të vegjëlin e tyre nga veza dhe ushqehen me ushqimet që ata hanë. Si njeriu dhe kafshët e ushqejnë të vegjëlit e tyre me qumësht. Fazat e ciklit jetësor të këtë gjitha gjallësat është e njëjtë. Lindin, rriten, lindin të vegjël dhe pastaj është faza tjetër, vdekja. Shohim me kujdes figurat që i thonë mësuesja. Çfarë mësuam edhe një herë ne sot? Ne sot mësuam ciklin jetësor. Ciklet jetësore të bretkosës, të fluturës, të pulës, të njeriut dhe të një gjallëse shtëpiake, si që ishte lopa. Do të bëni krahasimin midis tyre dhe do të vini re që flutura dhe bretkosa ka një ndryshim shumë të madh gjatë ciklit jetësor. Kurse njeriu lind i njëjt, ai nuk ndryshon nga pamja e jashtme, përveç se bëhet zhvillimi i tij, pra rritet. Si detyrë shtëpie, unë do t'ju kërkoj që ju të punoni me mjetet të riciklushme, me letër pundore, ose me çfarë të dëshironi ju, ciklin jetësor të fluturës dhe ciklin jetësor të pulës. Të dyja këto janë gjallësa shumë të bukura dhe shumë të thjeshta, si për të vizatuar dhe si për të punuar. Dhe këto dy punime që mësuesja ju ka treguar, janë të punuara nga disa fëmijë të vegjël si ju. Bashkë me mamin tuaj, ju do të shihni me kujdes dhe do t'i punoni me letër pundore ose me shkumdeti ka bërë vezët e fluturës ky fëmija që është në që ka punuar këtë figurën. Fluturën mund t'a bëni si